Gjarja që do t'ju tregoj ka ndodhur në kohën kur punoja në gjykat. Një burr vjen një ditë pranë meje dhe u ankua se i kishin vjedhur makinën. Pasi u mundova ta qetësoja sa do pak, e pyeta dhe më tregoj se kishte 7 fëmijë të verbër. Me lot në sy më tha, kam vite që punoj për të mbledhur shumë në operacionit të syve të dy prej djemve të mi. Dhe sot pikërisht, ata kishin ditën e operimit. Dhe të gjitha parat e mbledhura i kisha në makinën që më vos. Nuk di ku të shkoj, nuk di ku të përplasem. Përveç mundit, tashmë dy djemët e mi nuk do të bëhen operim. Gjatë kohës që ai fliste, mendoja me vete, po të meta je o i madhi Zot, çfarë janë gjithë të halle në këtë familje me kaq shumë probleme. Duke dashur t'ja lehtësoja sa të pak hallin që kishte, i thash, caktimi Zotit, nuk e çfarë të bësh. Nëse do t'na hapej perdja hyjnore në të gjitha këto gjëra që na ndodhin, pa më dyshjen më të vogël, se cili prej nesh, do të mundohet të zgjithë së pari hallin dhe sprovat e veta. Nga mimika, kuptova se nuk i pëlqyen shumë këto fjalë, por unë vazhdova këshillimin dhe pasi e përfundova, u luta për të dhe ai u largua. Një javë më pas, një oficer policie më telefonoi dhe më lajmëroi se ishte gjetur makina e personit e braktisur në një vend. Asaj i kishte mbaruar karburanti. Shumë mundësi, adoleshentët e kishin vjedhur për t'u argëtuar dhe pasi kishte mbaruar karburanti e kishin braktisur. I kërkova oficerit të hapë kroskotin e të shoh nëse kishte një shumë brënda. A i më tha se brënda në kroskot gjënden $500. I gëzuar i kërkova me njëherë që edhe shumën edhe makinën ta sillnin aty. Nga ana tjetër, telefonova personin që ishte vjedhur makina dhe isha aq i lumtur, aq i gëzuar që do t'i jepja këtë lajm kaq të bukur. Pasi tashmë, fal kësaj shume, të dy djemët e tij do të kryenin operacionin që nevojitej. Pasi erdhi, i thash, kam një surprizë për ty. Edhe unë kam një surprizë për ty, më tha. Për momentin, mendova se policët kishin treguar se ishte gjetur makina bashkë me të hollat. Ndërkohë që unë i kisha porositur ata që të mos tregonin. Edhe kur e kisha telefonuar, nuk i tregova asgjë. Vetëm i tha që të paraqitet këtu. Me gjitha të e pyeta, po ha, ma trego pak surprizën tënde? Jo, ma trego ti për para, më tha. Atëheri thash, kemi gjetur makinën tënde shëndoshe e mirë, bashkë me shumën që ke vite që punon për ta mbledhur. Këtë lajmë, ja dhash duke buzëqeshur dhe duke pritur reagimin e ti. Por, ati as që i bëri fare për shtypje ky lajmë, si kur të dëgjonte diçka të zakont. Me vete mendova se mos u ka ndodhur ndonjë gjë e papëlqyeshme fëmijëve të tij të verbër. Mandej i thash, na i trego tani surprizën tënde. Dhe më tha, a të kujtohen fjalët e fundit që më the para se të largohem? Pa tjetër që më kujtohen, i thash, a mund t'i përsërisësh? Dhe unë fillova t'ja citoja. Caktimi Zotit, nuk ke çfarë të bësh. Nëse do të na hapej perdja hyjnore në gjërat që na ndodhin, me pa më dyshjen më të vogël, se cili prej nesh do të mundohet të zgjidhte hallin dhe sprovat e veta. Më pas më pyeti, e çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se Zoti e sprovon njeriu me gjërat që janë në interes të vet njeriu. Problemi është se ai del kundër caktimit të Zotit dhe refuzon atë. Ai nuk e din se Zoti cakton vetëm më të mirën për të. Buzqeshi dhe ke 100% të drejtë, më tha. I hapitur e pyeta, po çfarë lidhje ka kjo me surprizën tënde? Dhe më pas vazhdoi. Dy ditë pasi më vodh makina, dy fëmijët e mi që do të bëshin operim, u erdhi shikimi sikur të mos kishin qenë të vepër më parë. Edhe nëse do të ishin bërë operim, nuk do të kishin shikuar më mirë. Nga gëzimi thash, i patëmeta është i madh i Zot, i cili e sprovon njeriu dhe ja sjell zgjidhjen më njëherë.